Kiara Tito është komentuar më së shumti këtë edicion të Big Brother Albania VIP 2 për marrëdhënien e saj me këngëtarin Luiz Eli, por nga ana tjetër edhe Ronaldo Sharka ka krijuar marrëdhënie miqësore me Kiarën brenda shtëpisë së Big Brother. Të dy kalojnë mjaft kohë bashkë. Madje së fundmi moderatori ka dhuruar edhe një puthje Kiarës teksa po qëndronin në bord. Oreze dritë mi e pak faqen, thot Ronaldo, dhe ndërkohë e puth Kiarën gjatë ditës së sotme. Por së fundmi Luizi ka bërë një deklaratë për moderatoren Kiara Tito. Është e mirë shumë, më rregullon ditën. U çova sot dhe i shkova te krevati, tregoi Luizi Erionit. Olta Gixhari, banorja Big Brother VIP, mendon se do të ishte shumë e vështirë të krijojë një lidhje mes Luizit dhe Kiarës. Pavarësisht të gjithave, ajo tregon se një lidhje mes tyre do të ishte mjaft e bukur.